Po ti e ke thonë, jo Ludo. Po jo, ky monet me ta rreh krahin mëre ty për me të qitë sa ma keq, po, është aftësi e tina, Jo, nëse e ka bo. Pasi e bëra unë, Disa gjana që kanë ndodhur, disa gjana që janë Ne, mënyrën që e ke nxjerr s'jam dakord. Përgjegjësinë e mon ti, jo ky. Pranueshme. Ti e ke S'ka bro. justifikim, s'ka arsye. Po Benin, S'ka, nuk është as pjesë e lojës, as pjesë e strategjisë. Fjalë banale, fjalë cilat kanë eskalu. Gjoja se të mendu, kinë se ka qenë, në kuadrë të lojës, Që ta urëzove dy herë. Që ta urëzove dy herë. Po. Edhe nuk ka, këtu s'ka. E, po, në Erdi këtë Limi dhe ndryshon pllakën, thot Alba ka bë ngacmim romantik Po, normal. drejt meje dhe këtë nuk e rast, di në fjalën. këtë rast ti ma shumë do të më rujt prej Ludës se prej Limit. Ma fitus do me po Ludën se Limin në këtë rast. Unë e Ludon e kam fshi nga Ludo ty dy herë që në shtrat. Mos më qetë edhe tretën herë me çu në shtrat. Ardit. Dyja jenë në shtrat për Ludës. Ti mos u merr me shtratin e Albës, merru me shtratin e femrës tënde. Çupi dhe gjumit. trego pak Çu, respekt sa ora e çu për sonte? pjesën Sa e ora e çu? Albës. Dhe ti mos Sa u ora merr e me çu? pjesën se kur jam çunë Sa sot se ora kam e çu? pas probleme Dëgjam, shëndetësore dëgjam. dhe duhet të të Atë vjen ruju. tur se neve nuk ta përmendim në asnjë moment pjesën që ti ke Ruju. gjumë gjatë gjithë Ishte ditës. ruja që në Unë qenë që sa ma ruhem konkrete është pjesa e shnetit tim dhe është Po, vllai i madh që jo, kujdeset ego, për atë gjë. ego. Nuk je ti Ego Ludo që problem, kujdesesh për ego shnetin problem, tim. ego. Ti je i gatshëm e përdor edhe pjesën Ego. e shnetit tim, Ludo. pjesë e Ti? lojës. Ti? Ti Ludo je njerëzor. Ti çka ke bë ti me lojtar? E çka ke çu ti Dhe jam lojtar? e sigurt që sukseset e tuaja në jetë i ke arrirë edhe duke i rënë brapa në qafë me siguri mbi kurriz janë 2-3 personave Ludo, minimalisht mbi Ludo ta qafë. ka kallzu venin ku e Këtë ki. opinion e kam siguru. Ludo ta ka kallzu ku e ki Ti ja venin. ke tregu vetëm vetes tënde dhe Po, çdo po. kush ja tregon këtu vetëm Po, ke vetes rregull, vet. vazhdo. Se ti nuk ndikon as pak te jeta ime dhe as te jeta as i Po, po, banori jeta këtu jote, brenda. jeta E jote vetmja është gjë që ti Disneyland. ndikon këtu Ti je në te Disneyland jeta Paris, jote dhe univers opinioni Disneyland. jo që ke formuar publik, Disneyland që Paris. ti je në gjendje të Dëgjam. prekësh në dobësinë dhe në dëgjam, plagën e një dëgjam, femre këtu dëgjam. dhe të keqpërdorësh Jo, moralin dhe jo si figurën ti. e një Pak, femre ti këtu ke në gjëra lojë. qartë, ti ke Unë gjëra pak qartë. si Alba kur nuk kam prek te Se s'ki morali shans, jot si po hajde mashkull. prako, prako. Vetëm kam përmend Prako, pjesën e Luda, premit që je Luda, treguar, Luda. kur ke dhënë besën e shqiptarit dhe ke zënë ben në kokën e I love fëmijëve you, tuaj I love you. dhe je Momenti që ju shmangur tras besën që ke vend, zënë Po, në kokën e fëmijëve tuaj. Pak për respekt.